Nuk mund të mendoj Tirana dhe jeta e saj pa pjesën më të bukur dhe më të frekuentuar ndër vite, siç është Pedonalja e Tiranës, vendi ku ndërthuret arti dhe jeta urbane, ku ministrit kryqëzohen me institucionet e artit. Ne sot do të bëjmë një guid rreth Pedonales për të parë se çfarë ofron për vendasit dhe turistët e huaj ky vend kaq i rrahur i kryeqytetit. Jemi në Tiranën e zemrës. Çfarë veshësh janë? Është ajo e parë, është e qytetës. Cila nga këto? Ajo aty. Kjo? Jo, tjetra. Kjo këtu. Po, malësisë madhe. Kjo e malësisë madhe. Po? Do e kemi kombinuar me tjetrën. Kjo këtu? Po. Po kjo? E Tiranës. Kjo është e Tiranës. Pjesa e Pedonales është mbushur me bare, por pa dyshim pjesa më stoike dhe identifikuese mbetet kinema Millennium, ku përveç funksionit të vetë kryesor, ofron edhe një oaz shlodhës me gjithë rrjetin e bareve dhe restoranteve dhe hapsirave relaksuese. Fundi Pedonales shënon edhe fillimin e një prej vendeve më të vizituara të zonës. Jemi te Kalaja e Tiranës. Prej 5 vitesh, ky vend është kthyer në një qendër vizitorësh, konsumatorësh, eksplorues të traditës, por edhe vendi që mund të lihen takimet e punës, të shoqërisë. Mund të konsumohet një drek apo një dark, ose të blihen produktet vendase. Ne tani po na prit Klodiana Toptani, drejtuese e Kalasë së Tiranës, për të njohur pak më tepër me supermarketet që ndodhen këtu dhe aktivitetet që presin Kalanë e Tiranës. Klodi, mirë se të gjejmë pranë Kalasë së Tiranës. Është kënaqësi jo. Si ka shkuar? Sinqerisht, sa herë ju vini, gjithmonë keni një lloj energjie shumë të mirë. Kështu që është shumë e rëndësishme për mua energjia që ju përcjellni. Erdhëm në fakt në hyrje të Kalasë duke ushtyr me njerëzit. Në fakt, me thonë drejtën, viti që shkoj dhe ky vit, patjetër që përshmëria për këtë vit është akoma më e lartë se sa vitin që vjen, po dhe vjet ka qenë, domethënë, e mbushur, e të mbushur me turistë. Kjo është i gjë e mirë, por jo vetëm për Kalanë, pa tjetër, jo vetëm për Tiranë, por për gjithë Shqipërinë. Është bërë një punë fantastike, pa diskutim nga instancat përkatëse, dhe realisht jemi shumë të kënaqur, ka pa fund turistë. Ka më shumë turistë huaj, apo janë vendasi që frekuentojnë më tepër si zonë? Janë tre momente. Një moment që Kalaja, duke qenë se është dhe rrugë pedonale, dhe njerëzit e kanë edhe rrugë kalimi. Momenti dytë, pa tjetër, janë klientët besnik. Klientët besnik, cilë nuk ikin Kalas për asë një arsye, duke thënë në asë një momenti, qoftë edhe kur ekonomia ka pas ato luhati si që ishte pjesa pandemisë. Ditë, natë, gjatë gjithë kohës, nuk ka një orar të caktuar si që mund t'jenë turistët, si që mund t'jenë pjesa e klientëve besnike shqiptarve, sepse duke qenë se ti jenë punë, ki një orar të përcaktuar, kurse turistët janë për qef edhe janë gjatë gjithë kohës. Janë më të lirshëm si ne kur ikim jashtë, që kemi dhe atë kënaqësinë që gjatë gjithë kohës shikojmë gjëra të reja. Mirë, atëherë ecim shohim pak më nga afër se çfarë ofron Kalaja. Tu në fakt jemi te Cereni. Jemi te Cereni. Cereni patjetër është një pikë shumë e rëndësishme e Kalas.
sepse i ka dhënë një lloj, domethënë bukurie, qoftë edhe motiveve që ai ka përdorur, por ushqimi tradicional që Ismeti, një nga kuzhinierët më të mirë që ne kemi, përdor. Çfarë preferojnë më shumë? Turistët e huaj që vijnë këtu, gjërat tradicionale, qoftë në ushqim, qoftë edhe në blerjen e gjërave që ato duan të marrin për dhurata, për të tjerët ose për të marrë një pensiero nga Shqipëria për ta pasur me vete, zakonisht marrin gjëra të vogla, sepse duke qenë turistët që vijnë, ndoshta kanë edhe valixhet me kile shumë më pak, patjetër, por që zakonisht këto janë gjërat që ato tërheqin, pjesën tradicionale. Cili është dyqani më i veçantë ose aty ku drejtohen më shumë turistët, njerëzit për të blerë? Në fakt turistët më tepër drejtohen. Kemi porcelan studio Seferin, janë pjatat e porcelanit, është vlerë shtuar patjetër për Kalanë. Seferi porcelan studio, domethënë se ne ju i shikoni, daton që në 1968-ën, janë pjatat të bëra të gjitha të pjekura, të pikturuara me dorë, me motive tradicionale, janë fantastike. Domethënë të huaj zakonisht futen ke ky dyqan dhe nuk dalin. Kemi kreativin siç e kemi tani atelien, që janë të gjitha lëkurë, të bëra të gjitha me dorë, prodhohen në Shqipëri. Edhe këtu patjetër turistët, të provuara në Shqipëri. Të gjithë artizanale. Sepse e shoh nga larg që punimi duket goxha i mirë. Janë super prestigjioze, është lëkurë. Pikturat janë fantastike, janë të Markel Zapos, janë të veçanta. Kemi dyqanet e Subash, por pak më vonë ka filluar të gjithë traditën çfarë i përket pemëve të ullirit, të cilat nuk bëjnë më, pra jo të prera, po të cilat kanë dalur jashtë përdorimi, përdoren për të bërë gjithë këto gjëra të bukura që neve mund të shikojmë tani. Deri ke varset e çelçave për një arsye se të huaj duan gjëra të vogla, nuk mund të marrin gjëra shumë të mëdha. Dhe janë munduar që të bëjnë dhe të vogla dhe të mëdha, por edhe restorantet shqiptare janë shtri shumë sepse tani janë bërë ferma pafund dhe përdoren jashtë mase pjesa e produkteve të Subashit. Po janë punime fantastike sepse janë njerëz që me vërtet e dashurojnë atë punë që bëjnë. Silva ka patjetër dhe dyqanin ngjitur, që është dyqani i dhuratave, që kushdo që vjen këtu mund të marrë dhurata jo vetëm të produkteve të ullirit, por gjithçka. Nga mjalti, dhe kjo i ka dhënë edhe një frym tjetër Kalas për një arsye, sepse neve këtu mund të gjejmë produkte dhe të njerëzve që nuk kanë mundësi ekonomike që të kenë një dyqan statik në Kala, por duke qenë se janë pjesë përbërëse tek dyqani Silvës, ato janë prezente dhe për tuaj të dhe për neve. Bën degustime që janë 2, 3 ose 4. Sa kuriozitet ka për degustimin e vajt? Shumë pa fund. Pa fund, është e çuditshme, ne shqiptarët ndoshta nuk e kemi, ndoshta nuk është traditë jona. Të huajt e kanë shumë. Degustim vaj nuk ishim dëgjuar ndonjëherë. Degustim vaj. Dhe pastaj vendosin se çfarë vaj mund se çfarë, sepse në fakt neve kemi nevojë për një informacion. Të që unë për shembull nuk e dija që vaji që djeg është më i miri. Këtë e kam mësuar nga Silva. Më thonte, "Jo, është më i miri Klodi, ndoshta të huaj këtë gjë e di më përpara dhe në momentin që ato e provojnë e degustojnë, sepse vaji lën një aromë dhe një oms që vazhdon akoma dhe më mbrapa, aty kuptohet se sa i mirë është dhe sa i pastër është." Dhe unë shikoj nga tuajt, domethënë që fillojnë edhe flasin me njëri tjetrin që shikoj se vazhdon akoma të ngelet. Silva ka një produkt fantastik. E bëjnë dallimin që gjejnë disa produkte që nuk i gjejnë në vendin e tyre. E bëjnë dallimin, e bëjnë patjetër, të huajt e bëjnë. E kanë pjesë kulturës. Çfarë aktivitete të tjera zhvillohen në Kalanë e Tiranës? Hapësirën e eventeve. Është lënë jo pa qëllim kjo hapësirë. Neve kemi evente të ndryshme të cilat bëhen nga Kalaja, por dhe evente që njerëzit duan të bëjnë në Kalanë. Në këtë hapësirë çdo ditë pothuajse kemi evente të ndryshme që nga arkivi i shtetit, që është një nga institucionet që i është bashkuar që në ditën 1 Kalas dhe nuk i ndahet deri sot, që gjej rastin gjithmonë ta falenderoj pa diskutim, dhe të gjitha institucionet e tjera dhe tek bizneset private. Ku promovohen këto aktivitete? Pika informacioni, kemi një pikë informacioni, patjetër ne kemi një website që aty kemi numrin e telefonit, kemi Instagramin, Facebookun, gjithçka. Gocat e mia patjetër që i kanë fantastike ekipin, ato janë gjatë gjithë kohës, biles edhe jashtë orarit zyrtar, ato vazhdojnë të përgjigjen telefon, që dua patjetër t'i falenderoj nga zemra, sepse asgjë nuk merr jetë nëse ti nuk i jep jetë, nuk i fal dashuri. Sa e përkushtuar je në mbarvajtjen e gjithë kësaj? Pafund. Pedonalen, shumë faleminderit. Faleminderit juve.
në Porcelan Studio Seferi, ka një gamë të gjerë produktesh. Çka mbi zotron janë produkte tradicionale, ku ne jemi përpjekur të evokojmë historinë e popullit ton, sjell nëpërmjet traditës, motiveve, instrumentave, personazheve historik, tanët, dhe gjithçka që shikoni këtu dhe dizajnet janë të krijuara në këtë studio, dhe produktet po ashtu. Produktet kalojnë në një proces, jo si suvenirët e tjera, kalojnë në pjekje, çka i bën dhe ato rezistente edhe funksionale. Merë një javë, ko, do me thënë një produkt i krijuar rishtas. Një pjesë e madhe janë të pikturuara me dorë, pjesa tjetër janë riprodhime që kalojnë në të njëjtin proces teknik. Pra, nuk i heq atyre asnjë lloj veçantie nga produkti tjetër. Të jetë muzeu etnografik. Sarajet e toptanasve u ndërtuan rreth viteve 1833-1840 dhe janë një nga të paktat saraje feudalesh të ruajtura në qytetet e Shqipërisë. Në fazën e parë kanë qenë me çardak e hajat në ballin kryesor. Shtëpia e zjarrit është bërthama e mjediseve për çark saj. Në katin e parë janë ambientet ndihmëse, ndërsa në katin e dytë ambientet e ndenjes dhe anekset e shërbimit. Shkallët që ndërlidhin katet janë një ramshe druri. Në fazën e dytë në fillim të shekullit të 20 u bën një rikonstruksion i mjediseve, si dhe mbyllja e çardakut. Në vitet 20 të shekullit të kaluar, aty ka qenë deselia e legatës së SBA. Banesa ka një sipërfaqe rreth 354 metër katror dhe lartësia arrin deri në 12 metër. Këto ndërtime, karakteristike për shtresën e feudalëve, u përhapën nga gjysma e dytë e shekullit të 19 në tregun e Tiranës. Sarajet janë shpallur monument kulture i kategorisë së parë. Thank you.